Do të shkojmë sërish me pamje të drejtë për drejta në ambientet e stadiumit Air Albania, aty ku është duke mbajtur fjalën e tij edhe kryetari i rithemelimit në Partinë Demokratike Sali Berisha e ndjekim. Në këtë miting madhështor, të dashur qytetare, qytetar shqiptar, kudo që jeni sot, i nderuar Zoti Ilir Meta, kryetari i Partisë Lirisë, të nderuar drejtues të partive aleate, të dashur deputete dhe deputet, drejtues edhe drejtues të partisë, të partive të koalicionit Bashk Fitojmë, të dashur kandidate dhe kandidat të Lirisë për qytetar të parë në 61 bashki të vendit, është nder i madh të flas sot para jush, por fjalën time do ta filloj me një falënderim shumë të veçantë për ju, për fajsuesit e votës së lirë të qytetarëve shqiptar, kandidatëve për qytetar të parë bashkive të vendit. Fjalët tuaja në këtë platformë ishin simfonia më e bukur politike që unë kam ndjekur ndonjëherë. Dhe kjo për faktin e vetëm se të ardhur të gjithë nga qytetarët, ato ishin hymne për qytetarin, ishin zotime para qytetarëve, ishin projekte për interesat e tyre. Ky start i madh, i papar në 32 vite, është një garanci e madhe e suksesit ton. Ky start ka tmerruar Edi Ramën dhe lolin e ti Erjon Velin dhe lolot tjera kudo në bashkitë e vendit. Tek ndiqja fjalimet tuaja dhe u kërkoj ndjesë të gjitha atyre që për arsyet kuptueshme nuk patën mundësi të mbajnë fjalë në këtë platformë, në mendje me vinin me qenë se jemi në stadium. Ata kampion që kisha parë dhe duart rokit në shkallët e këtij stadiumi, me vinte Franz Beckenbauer, panoja i pavdekshëm, edhe ju sot jeni kampion të Lirisë, jeni kampion të Fitores. Kjo është arsyeja që Edi Rama është tmerruar, Erjon Veliaj është tmerruar, një dyshe famëzez që ditën lpihen njëri me tjetrin, kurse natën me lopata i bëjnë grope njëri tjetrit. Ne do fitojmë. Miqtë e mi, Edi Rama, si të konstatoni, ndjehet tmerrsisht i tmerruar. Është i tmerruar nga ju, sepse ai e din që ju jeni misionar të ndryshimit. Është i tmerruar nga 14 maj, sepse ai e din që do humbas në mënyrë të turshme. Është i tmerruar nga përgjegjësia që do mbaj për çdo fatkeqësi që ju ka sjell familjeve dhe qytetarëve shqiptar në 10 vite. Është i tmerruar sepse e ka të sigurt se atë e pret
në mënyrë të pashmangshme, fati i mikut të tij të nderuar, tradhtarit të kombit amerikan Charles McGonigal. Mbasi, ai e dinë mirë se nuk ka gjykatës në botë që të denoj rrëshfet marsin dhe të mos denoj rrëshfet dhënësin. Edi Rama nuk shpëton dot as se vodhe Partisë Demokratike vulen, nuk të shpëton dot as George Sorosi, ky armik i egër i demokracisë shqiptare, nuk të shpëton dot as një manovër, je krejtësisht i pashpres. Edi Rama dhe rilindjes, do t'i them këtu para jush dhe shqiptarve, vetëm dy fjalë. Jemi shqiptar ne o budalej. Besën e prerë dhe votën e vjedhur nuk ta thon ku njerëzi. Dyshimi është në duart tuaja, bashkë do fitojmë. Të dashur miq, në takimet më të para që kam patur me ju, kam mësuar se thirrja në gjurmë pata kur i ktheva në politikë, nuk e kam ndjerë vetëm unë. Thirrjen e keni ndjerë se cili prej jush, për veten tuaj, ajo qëndron të ngulitur një idealet tuaj atlirisë, në dashurinë tuaj për Shqipërinë. Ju sot jeni pishtar shprese, që ndriçoni të ardhmen e Shqipërisë. Ju tregoni se shqiptarët besojnë në liri, duke mbledhur me shumë veta se kur më parë, në një kohë që ne nuk kemi asnjë pushtet, përveç pushtetit absolut moral të këtij vendi, të cilin dëshmuat se meritojmë plotësisht. Zoti e bekoft opozitën shqiptare, Zoti i bekoft shqiptarët kudo që janë. Idealet tuaja të lirisë, idealet tuaja të lirisë, ju sot tregoni se shqiptarët nuk shiten, pasi nuk vini me ne sepse keni ble, jeni të blerë me narko-euro, si të bënë Edi Rama. Ju tregoni se shqiptarët nuk gënjehen, pasi nuk vini me ne sepse u premtojmë privilegje, apo sepse u keni dhënë do një vend pune, si të mashtronë rilindja. Ju sot i tregoni çdo shqiptari, që digniteti është dignitet, dhe se ne nuk jemi një popull që mund të mashtrohemi, që mund të shkelmohemi me këmbë. Ju nuk pranoni të thoni me vete që më duhet mua, dhe duke ngritur mbi çdo shantazh, i dolet zot vendit, kombit tuaj, në një kohë të vështirë. Idealet tuaj atlirisë për ju, idealet tuaj atliris janë për ju, burimi dritës që ndryshon mendjet dhe shpirtat tuaj dhe shqiptarve. Sot, solëm shpresen, me 14 maj do sjellim ndryshimin, Shqiprin do të shpëtojmë dhe nuk ka forës në bot në pengoj ne pari ngritin e saj. Roft opozita shqiptare, ndryshimi është në duart tuaja, bashkë fitojmë. Por të dashur miq, ka ende shqiptarë që thonë, që më duhet mua? Kjo sepse propaganda banale qeveritarve dhe altoparlantes e tyre qarkulloi një sofizëm si pas të cilës këta janë të gjithë njësoj. Por kjo është absolutisht e pavërtet. Ne padyshim, kishim dhe kemi të metat, dobësit dhe gabimet tona për t'i përmirësuar. Po kur nuk krahasohemi me këta, as dhe afërsisht, t'i shohim faktet. Ne prisnim presidentin George W. Bush, Edi Rama krenohej me mikun e nderuar McGonigal,
i cili e pret pa durim në salën e gjyqit, në tjetën qeli do shkojnë. Ne antarësuëm Shqipërinë në NATO, këta duan të nxjerrin Shqipërinë nga arbitrazhi, vetëm e vetëm sa arbitrazhi ndërkombëtar, i gjobit për vjedhjet që këta kanë bërë, i gjobit për shkeljet e ligjit. Këta pra janë të gatshëm të marrin, të aplikojnë praktikat e izolimit të nënverhorës, por ne kur nuk do t'i lejojmë. Ne dorëzuam pushtetin në kohën kur, nga viti 2008 në vitin 2014, numri shqiptarve në Shqipëri rritej çdo vit, kurse në 8 vitet pushtetit tyre u larguan nga vendi mbi 1 milion shqiptar. Ne nuk jemi një lloj. Këta në 8 vite, pra vetëm të ri, kanë larguar 800.000 shqiptar, kurse ne në 8 vite rikthyem në Shqipëri qindra dhe mijëra të ri. Për ne, mbështetja e rive, shkollimi, punësimi, ndihmesa për sukses në tyre, janë dhe do jenë kushtit gjitha kushteve për të ardhmen e kombit dhe të vendit tonë. Ne morëm pushtetin me rrogat më të ulta në rajon, dyfishuam rrogat dhe pensionet dhe dorëzuam atë duke lënë nivelet më të larta të rajonit. Ndërsa këta morën pushtetin me rrogat më të larta në rajon dhe pas 10 vitesh i quen ato në nivellet më të ulta të rajonit. Ne kishim gabime, por ishim në ngritje. Me këta, njerëzit bin, shoqëria bie, gjithë i poshtë me poshtë, për para me Edi Ramen, do të thot poshtë e me poshtë, kur më me te. Ndryshimi është ndurë tuaja, bashkë fitojmë, zonja dhe zotri. Ne nuk jemi një lloj, por pashkuar shumë largë, le të ndalem dhe njëherë të këto zgjedhje lokale. Kandidatët tanë janë shëmëlltyre e moralit, virtuteve të qytetarëve. Ska si tjetë ndryshe, sepse ata dolen nga ju. Edi Rams, se të gjitha ato tendra dhe prokurime të familjes tënde dhe të familjeve ministrave tu, do të kthehen dhe të bjen mbi kokë, janë parat që vidhë një qytetarëve shqiptarë, lukunie pangopur, ndaj dhe fundi me 14 maj, është i të mërshëm për ju. Ne nuk kemi një lojë, se për Edi Ramën Shqipëria rurale, fshati shqiptar nuk ekziston, kurse për ne nuk ka Shqipëri të zhvilluar, pa zhvillim rural, pa fshat të zhvilluar. Subvencionimi fermerëve për sipërfaqe dhe njësi, prodhimin në nivel mesatar të rajonit, taksimi stimulus dhe mbrojtja e prodhimit bujësor blektoral, është zotimi ynë, ndryshimi është ndurë tuaja, bashkë fitojmë. Zonja dhe zotri, ne nuk kemi një loj, sepse ne kemi ndërtuar dhe do ndërtojmë çdo punë publike, jo kur, me 24 milion euro kilometrin e autostradës në fush, apo 6 milion euro shkollat për të vjedhur 70-90% të fondeve, por ne kemi ndërtuar dhe do ndërtojmë rrugë shkolla me çmime reale, pra 6-8 herë më të ulta, dhe me parat që të projnë, do të rrisim rrogat dhe pensionet. Ne nuk jemi një lojë, sepse ne besojmë që shqiptarët në Shqipëri, emigracion diaspor, duhet të gëzojnë të drejtat e njëjta në vendin e tyre, të votojnë aty ku janë, dhe të zgjedhin përfaqësues të tyre me votën e tyre të lirë. Prandaj të gjitha ata që thonë se janë të gjithë njësoj, i ftoj të shohin faktet. Nuk po mohoj as pak gabimet tona, por përsëri lexoni faktet. Pra, me 14 maj të dashur qytetar, ashtu si në vitin 92, jemi në mision, mos themi ç'më duhet mua.
të ftoj miq të afërmit tan, të mos thonë ç'më duhet mua, të çojmë përpara misionin, misionin për të sjellë ndryshimin, ndryshimin për veten tonë radh par, për të çliruar nga diktatura e varfërisë, dhimbjet e saj që ndjejmë çdo ditë. Ndaj dhe u ftoj ju, mos çoni përpara vjedhjen dhe varfërinë tuaj, ndryshimi është ndurë tuaja, bashkë fitojmë. Mos çoni përpara monizmin, të gjithë pushtetin dhe duart e një njeriu, votoni ndryshimin për të shpëtuar pluralizmin, ndryshimi është ndurë tuaja, bashkë fitojmë. Votoni ndryshimin për fëmijët tanë, për të shpëtuar të ardhmën natyre, mos çoni përpara humbin e fëmijëve dhe trive shqiptar. Ndryshimi është ndurë tona, bashkë fitojmë. Ndryshimi është ndalimi i popullimit Shqipërisë. Mos çoni përpara shkretimin dhe shurin e kombit. Ndryshimi është ndurë tona, bashkë fitojmë. Të dashur burra, gra, djem dhe vajza, unë besoj se vit të ardhshme ne do arrim gjërat e mëdha për veten tonë, për Shqipërinë. E besoj vërtet, liria, begatia, ndryshimi nisin së pari këtu nga mendja. Çdo gjë nis nga mendja jonë, duhet së pari të ndrojmë dhe pastaj të konkretizojmë. Në 10 vite realiteti juaj ka qenë vetëm mashtrim, realiteti juaj ka qenë vetëm vjedhje, në 10 vite realiteti juaj ka qenë dëbim. Ky realitet është i dhimbshëm dhe e bën të vështirë për njeriu të ndrojë dhe të besojë. Ky realitet të shuan shpresat dhe ëndrrën ta thërmon, por ne mi burra dhe gra, djem dhe vajzat e lirisë, ne do ja dalim, ne besimin tek liria, në besimin tek liria qëndron forca jonë vitale, arritjet e mëdha nuk vijnë nga kryetari, arritjet e mëdha nuk vijnë nga programet e partive, arritjet e mëdha rrien vetëm nga fryma, dhe unë besoj se do arrim gjërat të mëdha, pasi fryma që ndjej në çdo takim me ju, është fryme e ndryshimit, është fryme e shpresës, është fryme e fitores, është e njëjta frymë e cila në vitin 92 solli ndryshimet epokale në Shqipëri. Kjo frymë tregon se shqiptarët kanë kapërsyer dimrin e gjatë. Kjo frymë tregon se shqiptarët po ngrihen. Kjo frymë tregon se shqiptarët kanë ëndra dhe se do t'i realizojnë ato. Çdo shqiptar që sot ndjehet i dëshpëruar, i topitur, ndjehet i pafuqishëm, e ftoj të bashkohet me ne, të bashkohet kësaj fryme, të cilën ekranet nuk e përcjellin, por e përcjellin me zemrat e tyre qytetarë, qindra mijëra qytetarë, kandidatët tanë në të katër anët e Shqipërisë. Prandaj le të vinë me ne, të ndjejnë vetë ndryshimin që ka ardhur, fryme e kësaj pranvere, po shkrin anë kanë ngricat 10-vjeçare që lanë pasë. Me të drejtë mund shtoni pyetjen, çfarë do arrim ne bashkë? Çfarë do arrim shqiptarët me ndryshimin? Për të gjithë ju që më njihni, e dini se Sali Berisha, kur vjet në shërbim të qytetarëve të shqiptarëve, me gjithë dobësitë, të metat e tij lën pas arritjet të mëdha, dhe kjo sepse ai beson dhe punon fort për qëllimet që shpall. Ai beson se pika e ujit e çpon gurin. Le të themi çfarë të duan për ju sot, por e vërteta është se fitoret më të mëdha të Shqipërisë moderne, demokracia, NATO-ja, TAP-i, rruga e kombit, autostrada Tiranë-Elbasan, Shqipëria digitale, kaskade e Devollit, e Matit, rrogat gjerë në 13-ën më të lartë në rajon, i ka sjell partneriteti i Partisë Demokratike Alat Vetësaj, i Sali Berishës me qytetarë shqiptarë.
ndaj dhe sot ju bëj thirrje, votoni ndryshimin, ndryshimi është në duart tuaja, bashkë fitojmë. Qëllimi ynë më madhor, pas një dyshim do të jetë antarësimi i padiskutueshëm i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Prandaj kjo betejë që bëjmë së bashku për Shqipërinë është betejë më e rëndësishme jetëson. Qëllimi më kryesor sot është një Shqipëri Evropiane, vend i zhvilluar, aleat i denjë shteteve të bashkuara, më spari kjo për rinë shqiptare, kur njeriu ka fat në madh të bëhet gjysh, të gjithë të rinë t'i sheh si niprit dhe mbesat e ti, ndjehet pafundësisht i detyruar ndaj tyre. Prandaj Shqipëria si gjithë Europa, përveç se një detyrim që i ka ardhur koha të përmbushet, është një thirrje brendshme e imja për të ardhmen e rinisë shqiptare. Problemi kryesor numër 1, ai që do zgjidhet urgjentisht, që do marrë masat që japet para të qeverisës, është lufta totale kundër varfërisë, sepse varfëria sot është burimi të gjitha të këqijave, duke u nisur nga krimi dhe shpopullimi i Shqipërisë. Misioni jonë sot nuk do jetë shqiptarë mos vdesin për bukë, si thotë Edi Rama, nuk vdesin për bukë, si thotë Edi Rama. Misioni jonë do jetë shqiptarë të jetojnë si Europianë. Politikat tonë ekonomike nuk do të kenë fokus që shqiptarë të mbjetojnë, por do kenë fokus që shqiptarë të jetojnë. Kjo do thotë që pagat e shqiptarëve, pensionet e tyre, t'jen tre fishi atyre që janë sot, të jenë në të lartat në rajon, si do arrihet kjo? Së pari, do arrihet duke zhdukur faturat e vjedhjeve të lindjes, mos harroni pra, para janë, para ka shumë, por ato janë të vjedhura nga sektri i lindjes. Së dyti, duke kthye pasuritë kombëtare të shqiptarëve nga mallkim në bekim për ata, ashtu siç i kishte projektuar Perëndia për shqiptarët. Shqipëria është vendi më i pasur në rajon. Asnjë kombë tjetër për pasuritë e veta nuk duhet dhe nuk mund të ketë rroga dhe tarura më shumë se shqiptarët. Shqiptarëve ju takon, ashtu siç e patën 10 vite më parë, të kenë edhe sot rrogën më të lartë. Vetëm kjo e vën në shina ekonominë, ndërton themelit për të përshpëtuar Shqipërinë. Zero tolerancë ndaj krimit të organizuar. Ky objektiv do ulë ndjeshmërisht kriminalitetin. Këto objektiva gjithashtu do jenë gjylpera për të qepur plagët e hapura të popullimit. Miqtë e mi, ne ja dalim së bashku të bëjmë këtë vend. Unë besoj se Shqipërinë e bëjnë vetëm shqiptarë, që e duan dhe besojnë atë. Unë besojnë se Shqipërinë e shpëtojmë duke dhënë se cili nga pak dashuri, një vend dhe një kombë që ka 10 vite që keq trajtohet, shërohet vetëm me dashuri. Këtë dashuri ne mund t'ja japim, nuk mund të presim nga ndërkombëtarët, sepse nuk është detyrë e tyre. Nuk duhet të presim nga një lider apo një parti politike. Dashurinë më të sinqertë nënës mund t'ja japin vetëm bitë dhe bia të saj. Unë besoj në një Shqipëri me rroga europiane, çmime të përballueshme dhe një jetë me dinjitet. Unë besoj në një Shqipëri që drejtohet nga njerëz të ndershëm, të ri, model për Shqipërinë. Unë besoj në një Shqipëri me qytetarë të barabartë para ligjit. Unë besoj në një Shqipëri që krijon kushtet për të rikthyer shqiptarët në dheun e tyre. Jo ti dëboj ata, një Shqipëri që mundson kushtet shqiptarëve kudo që janë të votojnë për përfaqësuesit e tyre. Unë besoj në një Shqipëri
që vit pas viti shtohet në popullsinë e vet. Unë besoj në një Shqipëri me familje të gëzuara dhe dinjitet njerëzor. Unë besoj në një qeveri të vogël, të përulur para qytetarëve, që i trajton ata me dashuri dhe jo arrogancë. Unë besoj në një administratë eficiente, ku vlerat janë ndërshmëria, transparenca dhe dashuria, dhe jo vjedhja luksi, shfrenuar dhe imoraliteti. Unë besoj. Besoj se ka të ardhme, besoj se ka ardhë koha për këtë Shqipëri, dhe të ndalim nga e keqa, të lëm mbrapa Shqiprin e krimit drogës dhe vjedhjeve. Ky besim nuk lind nga unë. Kjo është një aspirat që është shohë në zemrat e se cilit për jush, që sot i keni dal Zot vetës dhe Shqipëris për të larguar të keqen. Të sigur të jeni ju për se po realizuam këto, Europa do në hapë dyrë një loj si që bëri NATO, pasi ne bëm detyrat tona. Europa nuk do në propagandë. Europa nuk do në mashtrime, Europa nuk do t'i hedhim fajet tona, Europa do vepra, dhe ne demokratët e kemi provuar se kemi vepra dhe dim të flasim me vepra gjuhën e saj të bukur. Prandaj 14 maj është ditë historike, ku në një rinkrat qëndron e vjetra, droga, krimi dhe diktatura e varfrisë, ndërsa në krahun tjetër qëndron pluralizmi, liria, begatimi dhe ardhmja, ndryshimi është në duart tuaja, bashkë fitojmë. T'i japim një shans Shqipërisë, është thirrja e saj, për ta mbyllur, edhe unë kam një thirrje, për 83% të shqiptarve, kam një thirrje, për të gjithë emigracionin dhe diasporin, thirrja për ata 83% që duan të largohen nga Shqipëria, është çfarë do qofshi ju, demokrat, socialist, pa parti, jep një shans Shqipërisë, jep një shans. Votoni me 14, votoni ndryshimin. Thirrja ime është për gjithë emigracionin, diasporën. Edi Rama është një armik i votës suaj. Vërshoni në atë katër anë të dheut. Urdhëroni në Shqipëri të votoni ndryshimin, të votoni të ardhmen. Ju garantoj se do vendosim me ligj dhe kushtetut të gjitha të drejtat që u mohon ky regjim. Zoti u bekoft ju. Zoti bekoft shqiptarët kudo që janë, Zoti e bekoft Shqipërinë.